që do t'jene jone, se zban. Kurse për Polonin dhe Ungarin janë dy ndeshje që jemi duke i pritur besoj me zërë, sepse me vërtet në Polonin në kamet pak i nati, sepse ndeshjen e bëmë ne. Gjitha statistikat ishin favorin tonë gjujtjet, gjitha i kena pa ndeshjen e kemi shiku edhe një herë se si kemi lujt. Ata janë të sa gabime që kemi bëmë personale, po duhet ta tjergojmë sa më shpejt që të mundëna dhe besoj që dojnë ndeshjet më të bukra që dojnë këtë kompeticion, si me Polonin dhe Ungarin që duhet të luajm për vendin e dytë. Aspektin personal, si ndjeve dhe në të skuadra e? Të skuadra e shumë mirë, me të ndrejten, është një ekip që ka perspektiva, ka ba një mërkatët mirë për të regu që po luftan për fitu ndaj titull ose për shku në Champions League, pas taj si që ti një gjithun aty gjenda mistin të trajnerin e dikurshëm që kam ba shumë mirë me ta, për që për mua është si një frimere, kam qefë dhe unë, kishe qefë dhe unë të nërshove që të kishe një shtyre më shumë për të vazhdo për të bërë më mirë. Hal Sarri, dhe thëmë, baba i vajtë sotit? Baba i në vidit. Po, vese si po, sepse me të vërdet a im ka rritur në nivelin e karrieres, në nivelin si futbolist, dhe duhet tjesht të falendroj. Tjesht të qërë si po, pas të ishin sa probleme tjera me presidentin e me gjana që në gjana të mërë. Falendroj. Njësër përshëndetje, të pari urime përshëtojëm dali në ndeshë në fundi. Dhe temi dhe si të përgatit e skuadra për të përbalje, që në letër duke dhe e letë, po kërë maj maj që letë duke që në të shumë përshëtësime në të përshëndojë. Perché soprattutto è già successo in altre circostanze, quando si vince poi si prende magari sotto gamba queste partite, invece io vi dico che contro il San Marino sarà difficile, perché è una squadra organizzata, chiaramente i valori in campo sono diversi, però non servono solo i due valori, bisognerebbe lo spirito giusto e la dovuta attenzione, perché è una squadra che è ben organizzata, gioca bene, ti chiude tutti gli spazi. E noi bisogna essere molto bravi, cioè con l'aggressività, non beccare i contropiedi, che spesso succede, l'abbiamo visto anche in altre circostanze, e chiaramente i giocatori non la prenderanno sotto gamba stavolta, perché sanno benissimo l'importanza di questa gara. Questa gara è determinante, speriamo, auguriamo di passare davanti alla Polonia che gioca con l'Inghilterra, però al di là di questo ci interessa relativamente, noi abbiamo una partita solo davanti a noi, quella del San Marino, e non possiamo sbagliarla. Jam d'akord me ju, sepse ka ndodhur shpesh që mas një fitore, ndoshta edhe karikimi shumë i madh dhe mund t'i marrin pak lehtë ndeshjet, por për mendimin tim, ndaj San Marinës do t'jetë një ndeshje shumë e vështirë, nuk është as pak ashtu për ne, pra nuk e marrim si një rival të lehtë. Pavarësisht rezultateve që ka marrë në eliminatore, San Marino është një rival për mendimin tim i vështirë dhe i organizuar, ne thjesht duhet kemi frymën e duhur kur të hymë në fushë, pra të kemi shpirtin e duhur të gares, duhet kemi të përqëndruar në maksimum dhe të bëjmë një lojt mirë, jemi në gjendjet mirë si skuadrë, por duhet të bëjmë maksimumin që të lëmë sa më pak hapsira San Marinezve, sidomos edhe të jemi të kujdeshëm nga kundërshtimet e tyre. Sigurisht është që sfidë as pak e letë, por për mendimin tim është ndeshja jonë vendimtare. Para nesh është vetëm San Marino dhe nuk mendoj për asgjë tjetër. Në qoftë se do arrijmë të fitojmë, duke pas parasysh që Polonia do të luajë edhe kundër Anglisë dhe shpresojmë që do ndalet, atëherë kemi mundësi të kalojmë në vend dytë dhe kjo do të ishte një arritje e madhe. Ka bëlluar ndeshjet e para dhe kemi dhe e kemi një tablo tashmë të ekipe kundërshtare që kemi. Çfarë duhet Shqipërisë më tepër për kapë vendin e dytë? Bene, abbiamo una concorrenza di squadre molto forte, abbiamo visto l'Ungheria che non è facile giocare contro una squadra del genere, poi la Polonia che ha dei valori individuali molto importanti. Noi abbiamo fatto vedere, ma non solo in queste gare, l'ho già detto l'altra volta, abbiamo già giocato col Galles e con la Cecchia che erano due squadre così di valore, e noi ci stiamo
proponendo in questo periodo molto bene, perché non abbiamo sfigurato con nessuna di queste. Però quello che è cambiato in questa squadra qua è la mentalità, perché adesso cominciamo a aggredire alti, non ci difendiamo più al di qua della metà campo, la nostra difesa adesso è fatta in fase offensiva, i primi sono gli attaccanti che pressano, i centrocampisti vanno dietro e siamo con la squadra molto alzata, giochiamo sui 30 metri, 40 metri, non di più, siamo molto stretti, molto compatti e sotto questo punto di vista abbiamo raggiunto un'ottima maturità. È chiaro che bisogna migliorare ancora, perché abbiamo commesso degli errori anche con l'Ungheria, abbiamo commesso gli errori che ci sono costati cari in Polonia, ecco, se noi riusciamo a migliorare queste cose sotto l'aspetto dell'attenzione, della concentrazione, è chiaro che potremmo dire anche la nostra, perché sappiamo bene che la Polonia è sicuramente individualmente forse più forte di noi, ma non serve solo avere i giocatori, bisogna avere spirito, essere organizzati e credere sempre nel lavoro che si fa, e questa squadra sta dimostrando questo in questo momento. Polunga. Sicuramente che abbiamo concorrenza molto forte in questo gruppo, in eliminatore. Abbiamo Ungarin, che ci vuole che ne parta, ma è una squadra molto forte, molto preparata fisicamente. E la Polonia, poi, è un rivale molto forte, sidomos in aspetti qualitativi, pra ka individualità e shumë të mira. Por ne kemi treguar gjatë gjithë periudhës fundit që kemi pasur rritje dhe kemi bërë paraqitje shumë të mira në vazhdimësi. E treguam këtë në ndeshjet ndaj Walesit dhe Çekin, dy rivale shumë të forta, të cilat morën pjesë edhe në European. Dhe kemi vazhduar me të njëjtën, pra kemi qenë konstante vazhdimisht, kemi bërë paraqitje të mira, por unë mendoj që Chelsea, po themi, është ndryshimi i mentalitetit të kësaj skuadre, skuadrës shqiptare, pra. Tani arrim bëjmë edhe pressing lart, pra duke bërë pressing nga mesfusha e lart, nga mbrojtja në sulm, e kam thënë edhe pas ndeshjes në Ungarin, sulmuesi është mbrojtësi jon i parë, tani jemi më kompakt edhe mendoj që jemi një skuadër edhe më e pjekur. Sigurisht, në ndeshjet e fundit kemi bërë edhe gabime, të cilat duhet i analizojmë vazhdimisht edhe të përpiqemi të korrigjojmë në mënyrë që të përmirësohemi. Duhet të kemi, siç e kam thënë vazhdimisht, përqendrimin e duhur dhe mendoj se nëse do të arrijmë të vazhdojmë në këtë mënyrë, ne do të jemi aty për të luajtur shanset tona për botërorin. Sigurisht, nëse i kthehemi kundërshtarëve, Polonia mendoj se është pak më lart, por mendoj se me organizimin e duhur në fushë ne mund të bëjmë gjëra shumë të mira. Në të përshimit tuaj, a është kjo Shqipëri një skuadër për bërë gjërat në vanë? A me interessa che questa squadra migliori, come sta dimostrando adesso. C'è sicuramente più sicurezza di chi va in campo e cominciamo, dopo un anno di lavoro, cominciamo ad avere un modo giusto di stare in campo e abbiamo cambiato parecchie volte giocatori nuovi, giocatori. Adesso cominciamo a stringere e cerchiamo di fare un gruppo meno numeroso, un po' più concentrato e più qualitativo, e sotto questo punto di vista stiamo migliorando. Adesso non so dove può arrivare la squadra, come fai a dire, bisogna affrontare queste qualificazioni fino in fondo e dopo tireremo le somme e avremo un giudizio, diciamo, più realistico. Sigurisht mua më intereson që ne të vazhdojmë të përmirësohemi, siç kemi treguar në ndeshjet e fundit. Mendoj se skuadra ka më shumë siguri në fushë, këtë e ka treguar në ndeshje. Dhe mund të them që pas një viti ne kemi krijuar një mënyrë tonë të luajturit, pra kemi një identitet qartë lojën tonë. Kemi pasur shumë lojtarë të ri gjatë kësaj periudhe, pra gjatë ditë fundit, të cilët i kemi integruar dhe avash po bëjmë një, pra po e zvoglojmë grupin dhe përkërëjmë një bosht kualitativ me kombëtarin. Se ku mund arrijmë unë nuk e di, por mendoj që të shkojmë deri në fund të këtyre eliminatoreve dhe pastaj të ulemi dhe të bëjmë analiza se edhe të shohim se deri ku kemi arritur dhe çfarë mund të bëjmë më mirë. Mister,
duke parë që na kthen tre lojtarë kualifikuar kundër Hungarisë dhe na mungojnë dy të tjerë duke përfshirë dhe Abrashën e dëmtuar. Dhe përballë me San Marino, një kundërshtar që e gjeni të gjithë qartë që nuk është në nivelin tonë, të paktën më letër. Përfshirë rotacioni, se e shohim që fillon nga Porta, duke qenë se kapiten do të jetë Hyse. Bene, ci saranno sicuramente delle novità rispetto all'ultima gara perché ci sono i due squalificati, poi devo trovare anche il sistema giusto per poter affrontare il San Marino. E poi in base alle caratteristiche, poi domani e oggi pomeriggio comincio a vedere anche quelli che hanno giocato perché qualcuno non sta benissimo, perché ci sono delle botte, c'è qualcuno che ha qualche gonfiore alle ginocchia, anche la parte delle gambe. Valuterò domani mattina e dovrò vedere quelli che sono ancora sani, quelli che rientrano chiaramente sono riposati, ci daranno, spero, mi auguro una grossa mano, perché Zai è riposato, Bale è riposato, e Manai è riposato, di conseguenza sono giocatori che conto molto, insomma, o dall'inizio anche dopo, perché non è detto che chi gioca non sono i titolari. Spesso e volentieri quelli che entrano dalla panchina diventano determinanti, abbiamo visto anche domenica con Broia che è stato determinante. A me interessa, anche se fanno 5 minuti o 10 minuti, che ci siano sotto il punto di vista mentale e soprattutto dal punto di vista fisico, perché quando giochi, diciamo, tre partite di seguito non sempre sei lucido, ma non tanto fisicamente quanto mentalmente, perché consumano, perché c'è molta tensione, soprattutto chi gioca in nazionale, non è come nel club che anche lì bisogna essere concentrati, però la nazionale ti dà una carica dal punto di vista emozionale diverso, soprattutto per gli albanesi, cioè, no, che loro si sentono chiaramente albanesi e vogliono ben figurare, mi sembra che sia normale questo. Ok, sicurisht që ka do të ketë risi në ndeshje ndaj San Marinos, kemi dy lojtarë cilët janë skualifikuar dhe nuk do të jenë gatshëm për këndeshje, si që thamë, pra Abrashi dëmtuar dhe Gjasule e skualifikuar, por nuk do të zhbalansohemi shumë, sepse mduhet shohë edhe sistemin e lojës, pra mënyrën se si do të luajnë për të marrë ndaj San Marinos, për të marrë pasaj një vendim për sa i vërtet formacionit. Unë do të presë deri nesër, ose edhe sot ndarë për të parë se cila është gjendja e lojtarëve që kanë pasur probleme fizike, apo lojtarë që kanë marrë edhe goditje dhe kanë pasur shqetësime fizike, dhe jemi duke i vëzhguar vazhdimisht për të marrë më pas një vendim të qartë. Sigurisht ata që do të rikthehen do të na japin një dorë, tre mungesa që patëm ndeshën ndaj Hungarisë, Hyse, Bare dhe Manaj, por për mua është rëndësishme që ata që luajnë të jenë vendimtarë, qoftë edhe ata që nuk është e thënë, pra edhe ata që janë stol, ne pamë ndeshën në Hungarinë, Broja erdhi nga stoli dhe bëri një gol, pra kushdo që të luaj, qoftë edhe disa minuta, është e rëndësishme që të japi maksimumin dhe të bëj diferencën në fushë. Sigurisht që tre ndeshje në 7 ditë janë shumë dhe ndonjëherë nuk jo të gjithë lojtarët mund ta përballojnë fizikisht, pra të kenë cilësinë e duhur në fushë është diçka normale. Është ndryshe situata në klub dhe ndryshe në kombëtare, por shpresoj shumë që duke luajtur me kombëtaren lojtarët janë sa më të karikuar kur zbresin fushë në rastin e kënde San Marinos, dhe sigurisht ne dim që gjithë lojtarët e kombëtares e duan shumë familjen dhe janë shumë dhënë dhe do të përpiqen të japin çdo gjë në fushë. Çikalleshi është në rrugën e Polonisë, e di gjithë rëndësinë që ka, por ndoshta nuk është në kondicionin më të mirë. Balaj ka gjithashtu një lloj problemi fizik, po kemi nga ana tjetër Brojën që futet dhe shënon, Kuzunin që kërkon më shumë minuta bashkë me Çetiçin. Sa e vështirë bëhet për Rejan tani që zgjidhi Repartin ofensiv?